Është fatkeqësi që Vlora, ashtu si edhe një sër qytetesh të tjera të mëdha të vendit, nuk kanë ende një kinema. Vitet e fundit po flitet vazhdimisht për një traditë të humbur të kinemasë shqiptare. Por çfarë ka çuar në një situatë të tillë? Të rinjtë duan kineman, të rinjtë pëlqejnë industrinë e filmit, por mungesa e filmave të rinj shqiptar, përdorimi në masë të internetit dhe mos angazhimi aq sa duhet i pushtetit vendor për të rindërtuar në qytet kineman, ka çuar në një situatë të tillë që për vite të tëra Vlorës i mungon kinemaja. Esho për të parë një film, të rinjt ose do të përdorin internetin ose do të largohen në Tiranë. Mungesa e industrisë së filmit e prodhimit të filmave të rinj shqiptar dhe përdorimi në masë të internetit janë shkaktarët që kanë ndikuar negativisht në këtë drejtim. Skenaristi, autori i shumë veprave brenda dhe jashtë vendit, madje edhe i filmave më të suksesshëm shqiptar të viteve të fundit, Coloreto Cukali, thotë se për herë të parë po sheh në Vlorë dëshirën e mirë për të rikthyer vëmendjen e të rinjve nga arti dhe përpjekjet për të sjellë një kinema të munguar prej vitesh. Don, nga biseda që kam bërë dhe me Ilirin, Ilir Metajn, shoh që ka një dëshirë të mirë dhe pozitive për të transformuar, dhe për të sjellë kineman. Po dhe ajo kinemaja ka nevojë që të ketë filma që të vinë. Dhe më thënë, qëfë se Shqipëria nuk prodhon filmat mirë, për të joshur publikun të e bë një kinema dhe ribosh. Dhe në është një support i dy anëshëm që industria filmit mbështet, si më thënë, mbështet kinemat me produktet e veta. Interneti pasaj është një vrasje e madhe në kinemas, dhe fakti që gjithë njerëzit më pari shumë filmat në online dhe me cilësi shumë të keqe dhe përkthim shumë të keq, se sa ta shohin në një ekran të madh, domethënë me cilësi shumë të mirë dhe me që është një përvojë komplet tjetër. Kështu që është një situatë pak e vështirë, por unë shoh që këtu gjërat kanë filluar gjithsesi të lëvizin për mirë, të paktën në fushën e kulturës dhe them që janë ca shkëndija të mira domethënë për të lëvizur. Mungesa e mbështetjes nga institucionet dhe vlerësimi i aktorëve janë një tjetër faktor që frenojnë industrinë e zhvillimit të filmit në vend. Dhe ka filmi është një gjë shumë e kushtueshme. Na filmi është nga produktet më të kushtueshme në treg. Dhe Shqipëria me sa duket akoma nuk gjen forca për të mbyllur buxhetet mjaftueshme që ta mbajë gjallë të industri. Për shembull, një film i mirë që të bëhet, mund të doja edhe 500.000 euro. Tarifim thuaj sa mundsi ka Shqipëria për të bërë 10 filma të mirë në vit. Nëse në qytet do të kishte një kinema, çdo grup mosh, por veçanërisht të rinjt, do të kishin të kultivuar shijen për të parë filmat jo në internet, por në ekranin e madh të kinemasë.